الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل الصلاة وأتم التسليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نمنا الله تمشي الوصي تمشي الكرسي تفعل درائم الله من الزوتنا بأخرى. I dërgojmë përshëndetje, salavate, shpëtime, lutje për shpëtim krijesës më të dalluar, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Salavate të të plota. Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokët të ti, edhe të gjithë ndjekësit e rrugës së ti, deri në ditën e llogarisë. Allahu subhanahu wa ta'ala është betu. E kina përmendë edhe ma herët çështjen e betimit. Se njerëzit duhet të largohen nga betimet të cilët i kanë sot në përgjuhën e tyre. Pasha nomën, pasha dritën, pasha djalin, pasha evladin, pasha bukën, pasha ujin, pasha birin, pasha atë pasha ketë, lloj-lloj betime ndihmë të njerëzit. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men halata bi ghayri llah faqad ashrak." Kush bën ben dikon tjetër, jo në Zotin, jo në madhështinë e tij, ai ka bën shirk. Fjala shirk duhet njeriu kur ta ndëgjojë të tërqejë, të rëngjejë. Fjala shirku të përmendet duhet njeriu të tërqetet edhe të rëngjetet. Me thënë ej, që kjo fjala shirku, ndoshtë nuk me kuptoj mirë, po shumë me kuponi kesh për që këtë shirku në hoxabartës. Shirku është që i Zoti nuk e falë pa i rap i shmën, me të zonë dhejka me këtë shirku, Zoti nuk të falë. Ka shirku i cili qëtë për fejë së krejtë, ku mos janë dini e në gjenetit, u ka shirku që i dedo është i gjenet, mira vite, mirë po, pa tjetër dush me lajtë këtë shirkë. E ajo shirkë i vogën. E shirkë i vogën është ti me dhënë pasha bodën, pasha nonën, pasha ujën, pasha bukën. Kjo është shirkë i vogën që me që e deka, ti pa i rapi shmonë me që të me vjate, ti ki i mu djekë në gjenem, unë e dhënë mas po ti nimi vjetë. Nimi, dimi, e një qënë mi, e tre qënë mi vërët sa të nëzotim e denu, mi e po nuk lepa denu. Se? Sa loka në mburan. Inna Allah la yadhuru ay yushraka bi. Allahu nuk ja fal njeriu çka ti bën shirk Zotit. Allahu nuk ja fal njeriu çka ti bën shirk Zotit. Wa yadhuru ma dun zalika liman yasha. Ja fal yasha shirku kun ado ye Zotit. Apo shirku madh nuk ja fal. A dhe ti vllai ndëru. Do është ti se nëse vdes me çka fjalë ti ki mundëlu gjithsesi te Zotit. Gjithsesi sa Allahu ka thonë nuk e fali shirkun. Shirki vogël apo i madh, Zoti nuk e fal. Runa Zot prej tij. Allahu ka bo ben krijesa. Mirë po neve në ka ndalu me bo ben krijesa. Ne duhet bojmë be vetëm në madhështinë e Zotit. Vetëm në nëzirësit e Zotit. Vetëm në nevrat e Zotit. Pasha arizajnë e Zotit. Pse e ka bo këtë shprejë për para, pse e ka bo këtë lutje këtë dua pasha rizajnë e Zotit. Kush është rizaj Zotit? Do një jetë? Na ja gjithë fjemin fmijës të po, rizaj e gjithë. Mirë për nuk është fjallë pasha rizajnë e Zotit, do është fjallë për një rizaj. Me si të tonë me po. Jo, rizaj do me thonë rizaj. Pasha rizajnë e Zotit, rizaj është një si e Zotit, të nërësinë në Allahu. A i kërë ka thonë, be rizajnë e Zotit, do me thonë pasha nërësinë në Allahu. Veja, veja shumë mirë ka qëtë në vend, për arsi e sa i është betu në diçka të Zotit, apo në madhështi të Zotit.
Zotit apo në cizi që është e përhershme që do të thotë nëse bën me cizi Zotit, ti bo vetë bejë në Allah. Nëse bën me një emër bejë Zotit, ti bo vetë bejë në emër në Allah, apo në vetë qeni në Allah. Kështu që përpara i ka pas bejë shumë mira, mirë po mas në dhejnë ata në i kina ndri shumë. Përpara nuk i ka bo pasha buku, pasha dritën, po pasha rizajnë Zotit, kur ka po bejë, ka po bejë. E tash, nëse ti don me vdek pashim, don nesër mos më dënu, ruje fjallën tënde, ruje gjuhën tënde. Mës thoje kjo gjuhë shumë shpesh kësi beja, edhe ta dalësh për një herë me tonë se kjo koka shumë e keqe. Po dush ka dalu njerë ju për një herë. Se së që ka e le, për një fjallë boj, të që e boj be, zotë, e boj be të konë qeter, për dhe se zotë i dritën apo ujnë apo bukën, unë e mu dënu njëra bitën që ne, edhe mu së mu falë një në, më të nuk mu bëshë e shkatë madhe. Por ata në atë në hadithin e për nga mirë i se lëvarë, se më që ka tonë për nga mirë, ka më nësi një rilu e të të fjallë. Nuk janë tonë veshë, që është e keqe, pa e di që është e keqe, e di që s'konë mu e kam su bojnë edhe të të hajpe, t'kaloje, ku kam su bojnë, më su bojnë, su me hek të hoqë, ku kam su pasha drive, pasha gjalli, u shi gjalli shumë e ku tash, një qin herë ku më beshë, që ish me lonë, mu s'me bo gjalli më beshë, e a, e për që do të thotin ka në qëtë shtatë për në vera, dhe një zjarë, edhe sa, për ata t'i tush një shkujdet, në kështë gjyra se jënë bogja gjumë, për nga meri së të dëvanë, edhe dhe në është e Zotit shtatët prëmbera për kërkur të poshë në zjarë. Allah ka po bërë kriesa, kurse neve në ka ndalu me po bërë kriesa. Për ata se cili prej neve një gjatë hilë të ketë përësishë, një gjatë hilë të ketë në konsideratë, një gjatë hilë të amare serios. Serios! Serios të amare! Se nuk është e lejë, është shumë e nërë. Me plët bindje, me plët vullnet madhë e atësër shumë e rëmë. Duhë këtë agot njëri u kësa. E lusë më allonë të në tali që Allah në rëmë gjuhë tonë. E lusë më allonë të në tali që Allah në pasë në gjuhë tonë. E lusë më allonë të në tali që në baje gjuhë tonë, vetëm thonjë fjallë të cilët zëti i dënë. Fjallë zëti, fjallë përmendit zëti, fjallë mira, fjallë dëmë. E lusë më allonë të në tali që Allah në rëmë gjuhë, prej fjallë tista, fjallë që shimë për një. Prej fjallë që njeriu e prishvejën e prishmorajën, e lusë më allonës për në tale që Allah në fërë në katë tonë, në pranë të fërë tonë, edhe në shpërën me mëtë mirë në shpërbime, gjenetet e të lartë, gjenetet e fitosit, gjenetet e mesme, gjenetet e atëmi, wa kullu gomri hëndar, wa staghfirullahi wa li kum, wa staghfirullahi wa li kulli dhëmbi,